e cime të tjera zhvillime. Gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 8 vatra zjarri në disa qarqe të vendit. Shtabi emergjencave civile ka njoftuar se problem mbeten zonat ku është e vështirë të ndërhyet nga toka. 6 vatra zjarri u arritu shuheshin, por problem beten edhe 8 të tjera në disa qarqe të vendit. Konkretisht, vatrat e zjarrit ndërmjet Lekasit dhe Voskopojës, Bashkia Korçë kanë vazhduar të jenë aktive pasi flakët kanë përfshirë një territor me pisha të larta dhe tepër të thyer, i vështirë për të aksesuar nga mjetet zjarfikse. Në operacion ka qenë edhe një helikopter si dhe forca zjarfikse nga Pyoria, Bashkia dhe ushtria, të cilat kanë shuar shumicën e vatrave të zjarrit. Operacioni është në vazhdim për fikjen e plotë të zjarrit. Zjarri rënë pra mbyllit me pisha në fshatin Orosh, Bashkia Mirdit, ka vazhduar. Zjarfiksit me mjete të mbështetur edhe nga forcat ushtarake kanë mbajtur nën kontroll zjarrin duke eliminuar rrezikun për banesat dhe pyllin me pisha. Operacioni është në vazhdim për të shuar plotësisht edhe vatrat e fshehura. Zjarri ka djegur një sipërfaqe të konsiderueshme me ferra e shkurrë dhe vetëm 3 pisha të veçuara. Në fshatin Dohoshisht, Bashkia Dibër, nuk kanë shpëtuar zjarrit as qershit. Vatra u shuan nga zjarfiksit, por pasojat janë 40 rënë qershi të djegura me 7 hektar shkurre. Në fshatin Tre Vllazër, Novosel, Bashkia Vlorë ka rënë zjarr në shkurre, ferra dhe kullot. Në vendngjarje ka shkuar zjarfiksit me mjete dhe forca ushtarake, të cilët kanë izoluar vatrat e zjarrit. Si pasojë e zjarrit u doq një sipërfaqe 4 hektar me shkurre, ferra dhe disa rënë ullinj.